Një ndër veçantitë e Korçës që hinjohim edhe si Parisi i vogël është arkitektura e veçantë dhe shija e ndërtimeve që kanë ndjekur hapat e qyteteve evropiane që nga fillimi i shekullit të 18. Fillim të shekullit 18, shumë qytete evropiane kanë zbatuar këtë sistem si më të mirin dhe më dinjitosin për ndërtimet të cilat i përshtateshin kohës dhe kërkesave të kohës të familjeve korçare. Këto ndërtime në fakt kanë një lloj specifike ndryshe nga çdo qytet tjetër, pra ka pasur një lloj konkurrence midis qytetarëve të Korçës për të pasur banesa më interesante me stile sa më unike dhe kur u zhbërdhe shkëputja nga banesa tipike karakteristike qytetare, pra kemi kalojmë te sistemi i ri i banesës, pra me një erkel të dalë dhe me një tipologji tjetër ndërtimi, pra të ndërtuara me gur, me materiale më solide dhe me elemente të plastikës shumë interesante që përbin Korçën një galeri shumë të madhe arti dhe shumë unike në llojin e vet. Arkitekturë të veçantë dhe galeri arti konsiderohet edhe pazari i vjetër i Korçës, i cili me rivitalizimin e tij në 2016-ën pret me mira turist vendase të huaj. Pazari i Korçës, i cili është ndërtuar në shekullin e 17, ka fillesat e tij si ndërtim, ka qenë gati 3 herë më i madh se ai që kemi trashëguar sot. Pra mendohet këtë qenë deri në afërsi të zonës së bibliotekës sot me të qytetit, pra i ndante lumi i Korçës në mes sipas kodikëve të kohës. Por digja e tre zjarreve të cilat kanë rënë të erpaseshme dhe njihen në kronikat dhe në kodikët e Korçës dhe të Salasforit, dokumentojnë digjen e pazarit. Në fakt, kur është ndërtuar sërish më pas në fillim shekullin e 19, kur është ndërtuar i gjithë, janë oazuar elementë shumë interesante sa i përket anës arkitekturës, nga pasi tregtarët e Korçës kanë qenë arkondë dhe tregtarët e Korçës kanë qenë persona të cilët kishin marrëdhënie shumë të ngushta tregtare me kryeqendrat europiane të trashëgimisë dhe të tregtisë, siç është Venecia asaj kohe, siç është manastiri i Sotëm ose Bitola, siç është pjesa e Austrisë dhe gjithë ky ndikim i këtij stili, i këtij arkitekture është influencuar në dyqanet e Korçës. Një tjetër ndërtesë e rëndësishme e këtij qyteti, përmes së cilës Korça identifikohet, është dhe katedralja Ringjallje e Krishtit, me një arkitekturë e stilit bizantin e me mira ikona të besimit të krishterë ortodoks. Kjo kishë ka filluar edhe në themeleve në vitin 1994 dhe ka vazhduar për 4 vjetë. Në vitin 1998 u krye shërbesa e parë në katin poshtë. Dhe njëkohësisht punimet vazhdonin në katin lartë. Siç e shikoni edhe vetë, ajo është një kishë moderne, shumë e madhe, e pajisur nga të gjitha pikpamjet siç e theksova edhe më lartë, dhe në tem mund të marrin pjesë ulur më shumë se 300 veta. Ka një madhësi prej 44 metra. Kja është e gjatë dhe 33 metra e gjerë dhe ka kushtuar në të kohë rreth 3 milion dolar, shumë për atë kohë, dhe është si thuash një krenari e qytetit, jo vetëm për besimtarët, jo vetëm për brezat, por edhe për ata që do të vinë, do të kenë mundësi që të shijojnë këtë besim dhe këtë bukuri që ka dhuruar Zoti qytetit tonë, njëkohësisht edhe besimtarëve tanë. Është e natyrshme që këtu në këtë kishë nuk hynë vetëm të krishterët ortodoksë, por hynë të gjithë besimtarët, qoftë edhe jo besimtarë. Janë të mirëpritur, të vizitojnë, të shikojnë, të pyesin dhe neve me mundësit tona do të përgjigjemi për ata që kanë interes. Si që shpesh kemi bërë në histori, kemi eksportuar talente që pas largimit nga Shqipëria janë shëndëruar në emra të rëndësishëm të artit. Në pedonalen e Korçës ndodhet kjo shtëpi e quajtur shtëpia Rumune. Aty është vendosur një nga muzet më të veçantë për përmbajtjen e ti, muzeu i dedikuar fotografit të famshëm me origjinë shqiptare, Gjon Mili.
Kristi Ktona, përgjegjësi I këtij muzeu, tregon për Rjurin News Albania se muzeu fillimisht nuk lindi në këto ambiente dhe pas përpjekjeve të një pasnjëshme, u arrit të sigurohej ky vend ku muzeu ndodhet sot. Sigurisht, është një pikë, sidomos është vendosur në një pozicion shumë të rëndësishëm në shtëpinë Rumune. Në fakt, shtëpia Rumune vetëm ia lidhet që ka me Gjon Milin, sepse Gjon Mili ka kaluar një pjesë të jetës së tij në Bukuresh, ka mbaruar gjimnazin. Më pas ai emigron në Amerikë, aty në Boston, biles në Boston bëhet dhe pjesë e vatrës, sepse njihet me fajkonisën dhe në fakt ndikohet nga konisa dhe nisën të studiojnë në Institutin e Teknologjisë të Massachusetts për inxhinier elektrik. Edhe që këtu nis gjithçka për Gjon Milin, sepse profesori I tij Herald dezerton shpikën blisin stroboskopik, është një blis që shkrep deri 100 mijë herë në një sekond, kështu që Gjon Mili e kërkon modifikime, profesorët e përdor për të parë me aparat fotografik për të fotografuar gjithçka që lëvizte. Teknika e veçantë e bëri të njohur ndërkombëtarisht Gjon Milin, aq sa revista Life më e njohura në atë kohë punësoi. Angazhimi në këtë revistë I jep mundësinë Gjon Milit për të fotografuar njerëzit më të famshëm të shekullit, nga Einsteini te Marilyn Monroe. Picasso, Dalí, Edith Piaf, Sofia Loren, Grace Kelly, Alfred Hitchcock, Adolf Eichmann ka qenë nga fotografët kryesor të Watergate, të skandalit të Nixonit e kështu me radhë. Për të sjellë në shtëpinë Rumune në Korçë fotografitë e Gjon Milit ka qenë një punë e vështirë, pasi këto fotografi janë kryesisht të ekspozuara vetëm jashtë shtetit dhe në pak vende. Normalisht Gjon Mili është një nga MoMA, Muzeu I Artit Modern New York e konsideron në 20 fotografët më të mirë të shekullit. Dhe fal një bashkëpunimi që në fakt jo me MoMA-n, po me arkivën e Bukureshtit ku janë fotot e Gjon Milit, sidomos një punë të madhe që ka bërë Ylka Gjollesha për të sjellë këto foto në Korçë, që ka qenë një super punë e vështirë. Sepse përveç Korçës, Gjon Milin mund ta gjesh shumë në pak vende, New York, Bukuresht, Spanjë, edhe në Korçë. Gentiani nga Shkodra është I vetmi turist që në këtë kohë pandemie e gjejmë në muzeun Gjon Mili, I cili përpara se të largohet ka vendosur të shoh fotografitë e vendosura në këtë muze. Muzeu po më duket shumë I aftë, cilësor, dhe më pëlqen edhe fotografia më të ndajtën. Për sa I përket fotografive, tepër këndshëm, pak a shumë e kuptoj artin, se kam kenë edhe në shkollë të muzikës Shkodrës. Dy vite për pikturë skulpturë, por fotografia prapë është I firma në ndryshet që me pikturën. Por bukur, po shijoj.